Misioneve ka një kërë kësa liu ata? Po? Po kur, mësë së besoj tjetë kështë? Orë që është je parimore, mos shikon tjetë... Diskutojmë dhe parimet, jo po diskutojmë dhe parimet. Pse nuk jem të drejtë? Ja, ti diskutojmë të shetë. Drejtë që je kushtetuta. Do ka lojmë këtë komisionet e timore. Po, unë të bërë apyritin, po të mora një përgjigje. E thash që raporti i Komisionit Europian e shprek të kritik, pra që mazhuranca nuk po i lejon komisionet hetimore opozitës. Ndërkohë kemi dhe reagimin e Kreutës, pak që dhe ai ka thënë nuk interferon me hetimet që neve bëjmë për çështjet caktuara. Shumë bukur. Tashti, më lejo të bëj një shpjegim të vogël. Jo vetëm kaq, e kishte shikuar në një farë mënyrë mazhurancën edhe për përjashtimin e 23 deputetëve të bëra brenda një muaji. I kam citimet e raporti i Komisionit Europian. Po, se tashi në një vërtet do të na i bëjnë ata edhe. Në një vërtet do na i bëjnë se raport pa vërtetje s'ka. Na marrim sysh pas sa po vrej. Na marrim sysh, gjetën këtë, na than diçka këtu. Jo, pjata dy avam neva, ata janë shumë. Gjetën diçka tash, ja than. Ju i merrni para sysh këto apo i atëherë? Harxuan edhe 51 milion. E para të sqaroj një këtë punë me komisioneve hetimore. Sepse është një flusk sa puni dhe pse është kapur si çështje për të bërë këtë që bëjnë. Po mos ishte komisioni hetimore, do ishte një gjë tjetër, pra një gjë do gjendesh. Tash më lejo të shpjegoj komisionet hetimore. Komisionet hetimore ngrihen në parlament mbi bazën e një ligji të veçantë dhe për të cilën janë edhe 6 vendime apo 5 ose 6 vendime të gjykatës kushtetuese. Kështu. Është e drejtë e pakicave parlamentare që të kërkojnë ngritjen e komisioneve hetimore. Por e gjithë praktika e komisioneve hetimore dhe të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese thonë që kjo nuk është një e drejtë automatike e pakufizuar e pakicave. Po lërini një e ka thënë Manjani kështu që lërini një të paktën. Po pse më pazar po bëjmë kushtetuta s'është pazar, më vjen keq. Po bëjmë pazarin e lirë një apo lirë një dy. Për sa kohë, komisionet hetimore duhet të vinë dhe në formë dhe në përmbajtje në raport të drejtë me kushtetutën dhe pa shkelje kushtetuese, ato komisione ngrihen. Mi pra, ju keni, patur një argument deri dje, para se të dilte kreu i SPAK që interferojnë me hetimet që po kryen SPAK. Jo, ma jo, së shtu, nuk është kjo, nuk është kjo, nuk interferojnë fare. Nuk është kjo. Pas ka ndru qëndrimi, se javën që jenë kryshtë. Javën që shkollë, dhe kërë tash, po nuk është kjo e me i, nuk është se interferojnë me SPAK. Po nuk është se interferojnë me SPAK, se jo të gjitha kanë lidhe me SPAK. Ati Dumani dhe ka thënë, jo të gjitha kanë lidhe me SPAK, e kupto? E para gjë, Zoti Dumani është kryetari i institucioni që bën punën e vete, kupton? Nuk i jep dot mend parlamentit, as ai askush do tjetër. Jo, pak jashtuar faktin që nuk interferojnë. I vetmi institucion që i jep mend parlamentit është gjykata kushtetuese. Askush tjetër. Gjykata kushtetuese i jep urdhër, më thonë. Po pra, dakord, okay. Urdhër. Mirë, ja ta përfundoi zoti Plumbi që t'ia jap fjalën. Pra, komisionet e para kishin problem në formë. Sepse duke qenë që s'kishin numrat, s'kishin ato 36 numrat që duheshin për të sjell, kishin firma të cilat ishin let, nuk po them, po nuk ishin të gjithë deputetëve. Pastaj, komisionet e mëmbrapshme kanë pasur probleme në përmbajtje, pra objekti ka qenë një objekt i cili nuk ishte në përputhje me. Tash kur ti i thua zotëri, ne s'kemi problem tjeve, po rregulloni objektin, dhe ai objekt nuk vjen i rregulluar. Kur ti i thua midis ne të dyve ka një shkelje më ka, kemi kërkuar edhe ne në opozitë komisionet e timonit, s'ta i kanë pas dhënë. Jemi drejtuar gjykatës kushtetuese, e cila ka dhënë një përgjigje. Pra, forma se si zgjidhet mos marrveshjet midis opozitës dhe majorancës, kur ka të drejtë njëra apo kur ka të drejtë tjetra, janë institucionet, nuk është dhuna, nuk është imponimi, nuk ka minorancë që të imponohet majorancës në kuvend. Është e pamundur kjo, se po ndodhi kjo, nuk kemi demokraci. Dhe tani zoti tash për zotin Berisha, në interpelancë nuk i dini opozitës. Në filozofinë vet, nuk jo kusht ato gjitha e kemi ngritur. Për të përjashtuar interpelancë që kanë dashur. Do opozita tjetër. Ja një sekond. Se s'është kështu se kanë dëgjuar të fjalën ka opozita fjalën, pra kur është për fjalë opozitës, po shikosh raportet e parlamentit, opozita ka më shumë orë folje se sa ka majoranca. Në çdo studio, ja në çdo studio ka më shumë njerëz që janë opozitar me qeverinë se sa jemi ne majoranca. Në çdo mikrofon, për fat të mirë që ka, ose pastaj ne kemi veprën opozita ka fjalën. Ku tash është për fjalë opozitës? Nuk e kuptoj. Pse kemi këtu ky raport i komisionit, kemi edhe për mediat ne. Pa. Një vërejtje të fortë, ose përmendim atë vërejtje në fortë për mediat. Po të merem i njerë me qeverinë, të vërejtje të qeverinë. Po të merem i qeverinë, po se qeveria, po pse po shteti juaj 4 nuk do shka të merem. Ne kemi bler mediat. Pse ne kemi bler këtë media këtu? Ku po kjo media nuk është bler, nuk e dim, nuk shem konkretisht, po një pjesë medjave
Çani. Pse vën diskutimin e bler ju nga ne sotri? Po ka regjim demokratik, nuk ka Çani. Po Çani ka regjim demokratik, do të dështojë kryeministri, ju pengon kush të ftoni në televizion privat. Ju pengon kush të ftoni këtu doni në studio. Ju imponohet majoranca që shiko do na ftoni neve. Historikisht, jo, jo, historikisht. Ku ja pas kemi ndonjë gjë opozitës? Ma thuaj një çik. Ku? Po e pranojmë ato. Po nuk bëhen fjalë për emisionet shkëputura. Po çfarë bësh? Linja editoriale. Po shkjo është historin vetër, nuk kemi mbledhur për këtë. Po jo, nuk kemi mbledhur për këtë.